Përshëndetit të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën Q, Q e madhe e shtypit dhe Q e vogël e shtypit. Duke parë grafikun e shkronjës Q, çfarë ju kujton? Ju kujton shkronjën C. Por kujdes. Shkronja Q, pra janë dy shkronja të ndryshme dhe shkronja Q ka poshtë edhe këtë qengel dhe kujdes në shqiptimin e saj, sepse kur e shqiptojmë drejt, nuk bëjmë gabime dhe kur e shkruajmë brenda në fjalë. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës Q. Q e madhe e shtypit dhe grafikun e shkronjës Q të vogël të shtypit, pra kujdes, pra ka një qengel poshtë. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Kujdes se si lëviz dora, Q e madhe e dorës. Dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. Q e vogël e dorës. Shumë bukur. Le të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën Q. Duke parë vizatimi, cila fjallë është? Fjalla qorap, fillon me shkronjën Q. Shkronja Q futet në grupin e bashtingëllore, pra është bashtingëllore. Si që me të figura, pra këtu kemi dhe një fjallë që fillon me shkronjën Q, qadër. Le të mendojmë së bashku me mësuesin të gjejmë fjallë të tjera që fillojnë me shkronjën Q, ose që ka në trupin e tyre shkronjën Q. Për shembull, mund të themi fjalën qati, qizme, maçok, e shumë fjalë të tjera që mund të mendojmë edhe të gjejmë. Mësuesja po lexon fjalët që ndodhen poshtë figurave në tekst. Kujdes pra në shqiptimin e shkronjës Q. Qelës, qifteli, çant, qiklist, qekiç, motociklet, qaj dhe fjala qora. Pra, shumë disa fjalë fillojnë me shkronjën Q, kurse disa fjalë të fjala qekiç fillon dhe mbaron, ose tek fjala motociklet, që shkronja Q ndodhet në trupin e fjalës. Tek ushtrimi 1, do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën Q, Q të madhe të shtypit dhe Q të vogël të shtypit. Mësuesja po i lexon dhe ju do të gjeni, do të rrethoni dhe do të numëroni se sa shkronja Q do të gjeni. Për shembull, tek fjala çiljeta rrethojmë shkronjën Q, tek fjala çaj rrethojmë shkronjën Q dhe kështu ju do të vazhdoni dhe tek fjalët e tjera, çekiç, çelës, maçok, çlirimi, çifteli, çati, çadër, çantë dhe fjala qiklist. Çfarë vëmë re? Këtu kemi fjalën qiljeta dhe qlirimi që janë shkruar me shkronjën Q të madhe të shtypit, sepse kemi mësuar që emrat e njerëzve i shkruaj me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, do të shkruajmë shkronjën Q si pas modelit në fillim me shkronjat e mëdha, me shkronjën e madhe të shtypit, Q e madhe e shtypit, dhe më poshtë me shkronjën Q të vogël të shtypit. Duke plotësuar, na dalin fjalët qati, qadër, maçok dhe fjala biciklet. E të shojmë se mbani mend nga fjalët që mësua me shkronjën Q, që fillojnë ose ka në trupin e tyre shkronjën Q, dhe të bëjmë së bashku me mësuesin lojën me roke. Kemi thënë që roke formojnë me një bashtingëllore dhe me një zanore. Në këtë rast, shkronja Q i thamë që është bashtingëllore, pra Q dhe E me një zanore, me rrokën Q, ja të gjenë fjalë, qelës, qekiç, me rrokën qa, qati, qantë, qadër, qamqakëz, me rrokën qi, qizme, qifteli, qiklis, e kështu mund të vazhdojmë pra dhe me rrokët të tjera, për të gjetur sa më shumë fjalë që fillojnë me Q ose ka në trupin e tyre shkronjën Q. Tek ushtrimi 3, do të mështojmë figurën dhe më pas ju do t'i ngjyrosni. Çfarë shohim në figurën e parë? Çadër, shiu. Në figurën e dytë, çadër, dielli. Dhe në figurën e tretë,
çadër, kampingu. Dhe kështu me radhë, ju do t'i ngjyrosni çadrat pas sipas figurave që keni tek teksti. Tek rubrika gramatik, sot do të vazhdojmë të ushtrohemi të bëjmë pyetje me fjalën çfarë, pra me përemrin pyetës çfarë. Mësuesja po i lexon fjalit që kemi këtu tek teksti. Çfarë ka në figurë? Në figurë ka një biciklet. Çfarë ka në çantë? Në çantë ka çamçakëza. Kujdes, kur bëjmë pyetje, pra në fund të fjalis vendosim pik pyetje, dhe kur përgjigjemi vendosim pik. Pra, çfarë ka në figurë? Pra, edhe zëri ndryshon dhe gjithmonë mos ta harojmë që në fund vendosim pik pyetje, dhe kur përgjigjemi në figurë ka një biçiklet, vendosim pik. Ne të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pyetje me dialog të thjesht, me duke përdoru fjalën çfarë për emrin pyetës çfarë. Çfarë ka në figurë? Në figurë ka, pra çfarë shohim këtu në figurë? Çantë, çizme, çadër dhe biçikletë. Çfarë ka në klasë? Çfarë ka në klasë? Në klasë ka karige, banka, në klasë ka nxënës. Çfarë ka në çantë? Në çantë ka çamçakëza, si që pam edhe lartë të fjalit që lexuam. Në çantë, çfarë keni ju në çantë? Në çantë ka libra, ka fletore, ka lapsa, e kështu me radhë. Pra çfarë mësuam sot? Sot ne u njohëm me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe, me shkronjën Q, që futet të grupin e bashkëtingëlloreve. Edhe njëherë mësuesja kujdes tek shqiptimi i shkronjës Q, pra C dhe Q janë dy shkronja të ndryshme, shkronja Q ka e dallojmë, ka dhe çengelin ka poshtë. Kujdes sepse kur e shqiptojmë drejt, shkruajmë dhe sakt dhe fjalët që kanë shkronjën Q. Mësuam, pasuruam fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën Q, ushtruam të bëjmë pyetje me fjalën çfarë, pra me përemrin pyetës çfarë, çfarë ka në figurë, çfarë ka në çantë, pra të bëjmë dialog të thjeshtë. Në fund të mësimit, mësuesja po ju thot një gjë gjës që ka lidhje dhe me shkronjën që ne mësuam sot. Një kërpudh që vlen për herë dhe në dimër dhe në verë. Çfarë është? Është çadra. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.